di që ti ke kaluar edhe një moment të vështirë shëndetësor. Vjetëm me gjetën dy tumor, me të dëgjuksët. Zdo njëri kur gjen këtë smunje, me nën të keqen. Por unë thjesht më thanë që mos u mërzit se e kapën në kohë, më thanë. Dhe familia dhe gjithë të qendra, kur e morën vesh që unë ishe me dy tumor në gjoks, ata e morën si thunë, se kur e kishën ata smundjen. E përjetuan me shumë mërzi dhe shqetësim këtë moment të ndin. Po, së më lishtë një minut vetëm. Dhe Marjani me Vilmën të gjendën prana, po jo? Po, Marjani, Vilma, Merushja, edhe Elida. Ata kanë qenë shumë pranë, së më lishtë një minut të vetëm, mesajë, telefonatët të rditën. E kalove këtë moment të vështirë? Po, e kalove. Iku. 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 Dhe sot je, thjesht të ndimoj që të mësosh disa shprehje shqiptare. Dhe sot je si kokra e mollës, të bimë. Faleminderit. Dhe ajo, që ka më bëri përshtypje ishte që ti more vesh që Marjani me Vilmën erdhe në Shqipëri. Po, mora avionin. Dhe ti mora avionin, sa po u informove që ata kanë ardhur në Shqipëri, ti the, okej, po shkoj t'ju bëj një surpriz në programin, ka një mesaj për ty. Dhe ja ku je, për ti bërë surprizën të dyve që ne ja u kemi quar mesajin, duke uruar që t'na kanë ardhur në studion. Shpresë. Ja dhe ndjekin. Shpresë.